Biletrën ndretuar Kuvendit të Shqipërisë, kryetares e Kuvendit zonjës Nikolla, por gjithashtu edhe mbi procesin në dukje të vështirë të votës së diasporës, kam kënaqësi që të bashkëbisedojnë vim me zoti Flori Haçkaj, lëvizja diaspora për Shqipërinë e Lirë. Haçkaj, të përshëndes, faleminderit. I takohemi sërish. Mirë së gjeta. Po më duket se jemi në vend numro ende, ju dërgoni shkresa e parashtroni kërkesa, por ndërkohë asgjë s'ka ndryshuar. Pse e bët këtë hap? Përse e dërguat këtë letër? Çfarë prisni prej saj? Për hir të vërtetës nuk ishte iniciativa vetëm e jona, ishte shumë shoqatave. Së fundmi ajo nisma Duat Votoj 2025, që është mbështetur masivisht nga diaspora për Shqipërinë e Lirë, po dhe nga shoqata të tjera, i ka dhënë një shtys. Pra ne po bëjmë çdo gjë që ne kemi në dorë për t'i bërë politikanët të bëjnë detyrën e vet. Detyrën që në fakt nuk është se e kanë vetëm si ligjvënës shqiptar, po e kanë si detyrim kushtetues nga gjykata kushtetuese. Sot që flasim me ju janë 153 ditë në shkelje të plotë të këtij vendimi. Po. Dhe pyetja juaj është më së drejtë, ne jemi në një fazë ku i kemi futur gjithë atë marshin e fundit, kush i mamën makinat me marshe, sepse nuk ka ku shkon. Do ishte një proces automatik në fakt, që mbas vendimit të gjykatës kushtetuese. Po, vijojmë që të jemi patjetër. Mendimin e regjisë në fakt do doja që të isha edhe më i sakt për sa i përket afateve, nuk e di nëse është e mundur nga regjia në këto momente. Mirë, do të presim disa sekonda për qënë pak sa preqis për sa i përket sekondave, minutave, orve dhe ditve. Po, e kemi. Urdhëro. Jemi 153 ditë larg, 18 orë, 12 minuta e 0:10 sekonda në momentin që flasim për të realizuar votën e diasporës. Haçkaj. Dhe pikërisht. Domthonë kjo është jaguji. ne jo pa qëllime kemi bërë të kuqe për treguar pikërisht që është në një shkelje limiti dhe kjo është me të vërtet pasqyra e shtetit ligjor shqiptar. Pra kur zonja Nikolla personalisht më thoni ju nëse keni parë një iniciativë të zonjës Nikolla, ti thrasi palët në detyrë dhe thot, ajdeni e zidheni këtë, sepse ajo mbante përgjegjësi personale si drejtuese e parlamentit. Po, bazë vendimit gjykatës, kushtetuese. Lë pastaj partit që i kam projekt ligje aty, ma dje opozita dhe ka dorzuar projekt ligjin tonë si lëvizje diasporës në parlament, dhe nuk e di kapen me ngërqe me gjëra që nuk shkon debati dhe e lënë me aqë. Dhe ndërkohë ta jemi në një fazë që me letrën, me protesta që po organizohen në gjithë botën, që do vazhdojnë të organizohen, me çdo presion që ne kemi ndonjë, protesta që kemi parë, ku çalon debati, Haçkaj, me aq sa ke parë? Sot ishte kontakti im me politikanë, ku i thashë, shiko, kjo heshtje është e papranueshme, kështu që do t'ju vëmë para përgjegjësisë politike dhe ligjore të gjithëve, me ato, po me këto më, me daljet publike, me, shiko, të paktën nesër, larg qoftë nëse nuk bëhet që i pret Strasburgu pastaj do ngrini akuzë kundrejt kujt? Kundrejt shtetit shqiptar, kundrejt kuvendit të Shqipërisë. Po nuk është qëllimi jo, nuk është fare qëllimi që po patjetër. Po pse në gjykatë kushtetuese akuzë kundra kujt ishte? Kundra shtetit shqiptar. Ai që kishte për detyrë ta plotësonte. Më pëlqen vendosmëria. 2021-shi. Po. Po patjetër, duhet të japim edhe duhet të japim edhe modelin që qytetarët i shkojnë deri në fund, por që ta thjeshtojmë bisedën. Nëse ka zgjedhje pa votën e diasporës, në bazë të atij vendimi gjykatës kushtetuese, zgjedhjet janë të papranueshme, pra secila palë ka të drejtë thotë unë nuk i njoh këto zgjedhje, sepse nuk është plotësuar vendimi i gjykatës kushtetuese dhe për ne kjo është frika më e madhe, mos po bëjnë loj thjesht për të pasur këtë si asnë në mëng. Me thënë drejtën, unë mendoj se vota e diasporës do të realizohet, do të garantohet. Pikpyetja është si të shqetëson edhe ty diçka e tillë? Po, më shqetëson, pa diskutim, ne nuk jemi naiv që duam, ne nuk duam vetëm të bëhet vota diasporës, po të bëhet duke siguruar shqetësinë e votës dhe sigurinë e votës. Sepse është diçka ku gjithë shqiptarët i kanë sytë që kjo të bëhet sakt, dhe nëse kjo herën e parë bëhet keq, atëherë është një augur i keq edhe për herë të tjera, sidoqë që duke pasur parasysh eksperiencat, po themi të shtetit Kosovës, vëzërve tanë atje, herën e parë kanë votuar vetëm 5000 veta, herën e dytë 20, dhe erë në tretër në katër, diku ke 70.000 qytetarë. Pra dhe ndërgjegjësimi vjen me kohën, por ne kemi gjitha mundësit, nuk kemi ne i presion kohor, pra janë dhe në tavolinë projekt ligjet, që të bëhet mënyra më e saktë e duhur. Duket sikur ka një dakordësi tek palët, pra së fundmi është dhe ai projekt ligj që përfaqësuesit Partisë Socialiste ka ndërzuar pranë OSBE-s, ndërkohë është projekt ligji jon, ndërkohë është një projekt ligji i ndërzuar. Po propozimi i Celibashit, si të duket, Haçkaj?
Fatmirësisht, në lëvizje kemi dy ekspertë ndërkombëtarë, me thënë drejtën, për votimet elektronike. Ata thonë që ka shumë gjëra shqetësuese tek ai, jo projekt ligj, sepse cili bashi. Po po, sugjerim. I ka treguar Palvi që shikon, ne regjistrimi elektronik dhe mundësisht dhe votimi elektronik i kemi gati si ide. Megjithatë, kjo është diçka që duhet testuar. Unë punoj vetë në siguri kibernetike, pra në fushën e IT-s, nuk mund të lihet një diçka kaq e rëndësishme të bëhet në moment të fundit dhe të jetë direkt efektive. Nëse ka një model, ajde tani të mbledhim ekspertë më të mirë, qoftë shqiptar, qoftë tuaj, ta testojmë si model dhe pastaj të shkohet atje. Por e mira e kësaj çështje është që të paktën QQZ ato çiko, unë i kam modelet gati, hajde ju plotësoni ligjin dhe hajde bëjmë mënyrë më të mirë. Ne do jemi aty, siç kemi qenë që prej fillimit, dhe të kritikojmë, dhe të këshillojmë, dhe të ndihmojmë që ky proces bëhet sa më i sigurt, sepse është në interesin e gjithë shqiptarëve. Ai modeli që ne kemi dhënë si më i thjeshtë është me postë private. Pra ku ti regjistrohesh në një portal që krijon QQZ-ja sa më të sigurt, jo tek gjendja civile, sepse ajo nuk është e detyrueshme, si në gjithë botën. I bën kërkesën, thotë unë jam Flori Açka, e banoj në këtë adresë, identifikohesh me kartë identiteti me tjera, kam mënyrë identifikimi, QQZ-ja i konfirmon me gjendjen civile dhe të çon ty zarfin zgjedhor, ku ti e fut votën dhe po me një zarf të fshehtë, me një postë private, sepse besueshmëria në postën shqiptare është shumë e ulët fatkeqësisht, shkon votimi. Kështu ka bërë Kosova në zgjedhjet e fundit. Dhe ka funksionuar çdo gjë për mrekulli. Çfarë mendimi ke për turin e kryeministrit për takuar diasporën? Të jep shpresë ai? Fare, më fare, për çfarë shpresë ne kemi, na doli goja këtu, ai është tur elektoral, ai është tur elektoral kryeministrit. Ato deklarata boshe në salla të mbushura me njerëz gjysma nga Shqipëria e gjysma që preken nga ndjesia që po vjen kryeministri, por e keni qartë besoj që është një tur elektoral dhe jo një tur i kryeministrit nëpër botë, tur elektoral i Partisë Socialiste. Këtë e ka shprehur zoti Klosi, zoti Gjiknuri tha, ajo është turi i PS-s, më çali dhe keni ju. Dhe madje më që përmendni turin, ne kemi bërë gati një letër, po duke pritur dhe turet e tjera të kryeministrit si mbërt mbar tanisi, kush i pagon këto ture? Sepse sipas zonës Kushi thotë qeveria nuk ka. Tu po futeni në politikë pastaj. Partia Socialiste nuk ka. Po bëni opozit. Po pse çfarë po bëjmë ne këtu? Unë jam qytetar, jam dhimbse taksat e shqiptarëve. Shi, më falni po, nëse ka disa gjëra, nëse shkon kryeministri i Shqipërisë diku, po. Shikoj se edhe opozita në Shqipëri është bërë një konotacion që nëse flet opozit, duhet mbash patjetër një krah. Ne duhet të jemi gjithmonë opozit me atë që mendojmë se është dakord për vendin. Pra, po nuk kishte rastisur që të flisnim në këtë rafsh me njëri tjetrin, prandaj në një farë mënyrë u kuriozova. Kërkoj ndjesë atë. Jo, ishit korrekt, ishit korrekt, ishit shumë korrekt. Po po. Po jam korrekt sepse këto ture ne e dimë që s'ka asgjë falas në këtë botë. Nëse kryeministri shkon diku të takoj shqiptarët, minimumi që duhet të jetë është nga ja marr këto para. Ne i kemi dërguar dhe stadiumit në Greqi, me thënë drejtë, një letër ku presim të na kthejnë përgjigje, po gjëra duket dhe vështirë që themi kush e ka paguar. Kuptos se duhet kemi çik transparencë midis njerëzve, nuk mund të bëjmë show të tilla dhe mos kemi se kupton? Megjithatë, turi i kryeministrit Rama është për gjithë shqiptarët, ëh, të majt apo djathtë qofshin ata. Pra, në një farë mënyrë është një lloj sensibilizimi apo nuk është e nevojshme ta bësh diçka të tillë sepse ju konstatoni se të gjithë qytetarët shqiptarë që jetojnë në diasporë janë tashmë të sensibilizuar për atë që duan të bëjnë me vendin e tyre të origjinës. Shiko, mos të hedhim poshtë dhe gjë, pa tjetër një tur kryeministror, i cili do qoftë ai kryeministri, që shkon takon, po, është kryeministri i vendit të, po, po. Më falë, ku shkon t'i digjoj, po ku shkon t'i mbaj fjalime, atër ku quhet bashkëbisedim të, kur ti shkon del një orë mban bashkëbisedime dhe njerëzve nduar tërkasin, dhe kur gjën më të rëndësishme që ke tre mandate që e premton, votën e diasporës, ke dhe mendim që ka as kushtetuese, jo që nuk e bën, po as nuk ke guximin ta përmendësh para gjithë njerëzve, kështu që në këtë kontekst unë e thjeshtoj dhe mu më duken takime boshe dhe një fushatë elektorale e nisur e Partisë Socialiste, ndoshta nga frika që, ore, kemi detyrim ta bëjmë votën e diasporës, kemi nga i shkojmë kësaj here, ta testojmë pak diasporën, a na vin pas apo jo. Si do të vijojë aksioni, le të themi, i diasporës? Ka pasur protesta para konsullatave, ambasadave, më pëlqeu shumë forma e zgjedhur në parlament, po tani kthehemi prapë te letra, te kërkesa formale. Për tek kësaj, çfarë do të ndodhë? Po, shiko, po ta marrim si diaspora për Shqipërinë Lirë, se ne, duke qenë se kemi arritur ta ngrejmë deri në këtë nivel temën e votës diasporës, na është vënë presion për sim që kur do realizoni, kur do i bëni. Ore, ne bashkë me shoqatat e tjera që kanë ndihmuar, ne kemi kryer punën tonë. Ne po vazhdojmë të japim një shtys të gjithë kësaj, sepse kemi interes personal si shqiptarë që të demokratizohet vota.
por topi dhe turpi është në anën e parlamentarëve, e qeverisë që nuk e mundson këtë. Kështu që ne do vazhdojmë, kemi aksione që të cilat nuk mund t'i themi, po kemi edhe këto aksione që janë siç është letra që është publike, siç janë takimet që do kërkojmë, por fatkeqësisht kohë ka shumë pak. Pra, që të mbyllet sesioni parlamentar, ende nuk është i qartë sepse ne kemi ndjekur në kuvend tek faqja se kur mbyllet dhe nuk thuhet realisht, por mendojmë që fundi korrikut është mbyllja e sesionit parlamentar dhe nëse nuk është bërë deri atëherë është jashtë masë e vështirë që të bëhet për zgjedhje të tjera. Po kë do takoni? Kë do takoni se një pjesë deputetëve e keni takuar në momentin që keni depozituar projekt ligjin apo jo? Kë do takoni tani? E para atyre, ata që kanë depozituar projekt ligjin tonë kanë për detyrë ta çojnë përpara. Domethënë ka një përgjegjësi politike dhe njerëzore. Jo, kuptova këtë patjetër. Jam dakord. Që këta do t'i takojmë, ka institucione Shqipëria, është OSBE-ja, është Presidenti i Republikës, është vetë zonja Nikolla, kështu që ka, do bëjmë çfarë të mundemi, sepse si që thash, ne ato municionet tona ne i kemi përdorur, por nuk do heqim dorë deri në fund që kjo të realizohet. Dhe kjo, po ta shikoni, letra e sotme, e nënshkruar mbi 50 shoqata dhe mbi personalitetin për botë, kjo ka peshën e mira shqiptarve, sepse shoqatat kanë antarësinë në gjithë botën, kështu që besoj se nëse ka një fije dinjitet politikanët duke figuruar nga zonja Nikolla, duhet ta marrin seriozisht dhe t'i futen punës që kjo të bëhet. Aqka, i faleminderit shumë. Do të mbetemi në kontakt. Faleminderit edhe nga unë. Faleminderit, gjithë mirat. Mersi.